Shpallje e pavarësisë së shtetit shqiptar më 28 nëntor është akti më i larkombëtar dhe më sublim. Kështu u tha në Akademi Solemne që u mbajt në Universitetin e Tetovës për nder të kësaj feste. Sipas profesoreshës Arbnora Musa Bakiu, 28 nëntori mundësoj që edhe shqiptarët jetojnë të lirë sikurse të gjithë kombet tjera në botë. U deshtën rreth 5 shekuj, derisa arriti që populli shqiptar pas një sakrifice jashtëzakonisht shumë të madhe, të arrit që të shpallet si shteti pavarur. Do duheshte që të kalonin etapat e rëndësishme, duke arritur deri tek rilindja kombëtare, ajo që më pas finalizoi edhe shpalljen e pavarësisë. Pa diskutim që shpallja e pavarësisë paraqet aktin më të rëndësishëm të popullit shqiptar, duke marrë parasysh që ajo filloi që të cilësohet si një shteti pavarur i lirë dhe krahas edhe të gjithë shteteve të tjera siç ishin ato ballkanike por edhe të Europës. Sot festohet 111 vjetori i ditës së flamurit, ditës së pavarësisë së Shqipërisë. Është një festë veçantë. Krahas shumë festave të nëndorit, që kemi pas një kronologji festash duke filluar edhe nga kongresi, që ishte një event shumë i rëndësishëm për universitetin tonë, pastaj 22 nëndori, edhe shumë ngjarje të tjera, përveç se të përuroj gjithë shqiptarët kudo që janë, në këtë fest shumë të madhe, inshallah në ecin punët mbar, edhe suksese në gjitha aspektet. Por a janë arritur qëllime dhe synimet si komp, si pas historianve duhet të ndej që të punohet që deri në fund shqiptarët arrin këta synime. Aspiratat e kombit pa diskutim do më thënë që një piesë ajo e rilindasve për të kryuar shtetin e ti, shtetin u arrit në 28 nëntor të vitit 1912. A janë realizuar të gjitha aspiratat pa diskutim se jo, dhe prandaj unë pretendoj që në këto ditë festash një do duhet që të reflektojmë në atë se sa të tjerët kanë dhënë, se sa të tjerët kanë kontribuar, se sa kemi bërë ne, se sa do duhet të bëjmë ne, që deri të paktën të arrim me veprat rilindasit. Normalisht do të thonë që aspirata për pjesën e bashkimit, për parimit të kombit, do duhet që të ketë vazhdimisht që ne të ecim më përpara. Në akademinë sotme në Universitetin e Tetovës krahas stafi drejtues të universitetit ishin të pranishëm edhe studentë dhe mysafirë të tjerë.